Anis Mehmeti është një nga risitë e trajnerit Silvinjo për grumbullimin e ndeshjeve play-off të Botërorit 2026, duke u kthyer pas 3 vitesh përsëri pjesë e grupit kuqezi. Futbollisti ka shkëlqyer në këtë edicion të ndarë mes Bristolit dhe Ipswichit, duke e bërë të pashmangshëm grumbullimin e tij nga trajneri brazilian, i cili e kishte injoruar vazhdimisht më parë. Tashmë Mehmeti vjen dhe si futbollist i cili ka qenë më rregullisht në fushën e lojës në klubin përkatës në këtë edicion. Rezulton se futbollisti me tipare ofensive ka luajtur në të 39 ndeshjet e këtij kampionati në kategorinë e dytë angleze, duke mos munguar në asnjë prej javëve të luajtura deri tani. Këtyre shifrave u shtohen dhe dy ndeshje në Kupën e Ligës me fanellën e Ipswichit, duke bërë që Mehmeti të ketë luajtur 41 ndeshje në sezonin aktual futbollistik. Vetëm një futbollist në grupin aktual të kombëtares ka luajtur më shumë se Mehmeti në këtë sezon, kapiteni Berat Gjimshiti, i cili ka regjistruar 43 ndeshje të luajtura deri tani. Aty përfshihen edhe 10 që ai ka luajtur në Champions League dhe 4 në kualifikueset e botërorit me fanellën kuqezi. Trajneri kombëtar Silvinjo, gjatë konferencës së mbajtur për mediat lidhur me listën e të grumbulluarve, u pyet edhe për kundërshtarin më të vështirë me të cilin është përballur, ku gazetari e vuri mes dy emrave si Polonia dhe Serbia. Sipas teknikut, edhe pse ekziston një ngjashmëri gati e njëjtë mes të dyja skuadrave kombëtare, ai zgjodhi kundërshtarin e tij të radhës në fazën play-off, Polonin, si ekipin që e ka vënë më shumë në vështirësi në dy përballjet që ka luajtur me ta brenda dhe jashtë vendit. "Të kthehesh te një ekip që kemi luajtur dy herë brenda dhe jashtë, unë preferoj të flas për Poloninë, që është kundërshtari i radhës. Është diçka e ngjashme mes tyre, që mbrohen mirë dhe shfrytëzojnë hapësirat. Polonia është përmirësuar shumë si skuadër me trajnerin Urban, ka bërë shumë mirë në kualifikueset e fundit, mbrohet mirë, është agresive dhe shfrytëzon shumë hapësirat me shpejtësi dhe cilësi. Futbollistët shënojnë, kanë 3-4 lojtarë që mbërrijnë në zonë dhe finalizojnë, janë fizikisht të fortë, agresiv dhe shfrytëzojnë hapësirat, kanë diçka të ngjashme me Serbinë, por në përgjithësi janë të ndryshme. Poloninë e ka përmirësuar shumë trajneri Urban", është shprehur Silvinjo. Trajneri kombëtares shqiptare Silvinjo me siguri nuk ka qenë shumë i lumtur kur ka parë ndeshjen e sotme mes Beshiktashit dhe Kashim Pashës në kampionatin turk. Tekniku kuqezinjve pritet që të publikojë listën e lojtarëve të grumbulluar për ndeshjet play-off të Botërorit 2026 të shtunën dhe ka pësuar dëmtime të njëpasnjëshme të disa lojtarëve kyç. Pamjet e sotme të Kristjan Asllani duke dalë nga fusha e lojës në pjesën e dytë, padyshim që duhet të kenë shqetësuar trajnerin e kombëtares. Futbollisti ishte titullar në radhët e Beshiktashit dhe zhvilloi një ndeshje mjaft të mirë, por pak sekonda para se të linte fushën e lojës për t'u zëvendësuar rregullisht në minutën e 71, ai mori një goditje në këmbë dhe doli më pas duke shtrënguar dhëmbët dhe duke çaluar dukshëm. Shim në stafin e kuqezinjve shpresojnë që kjo të jetë vetëm një goditje pa pasoja për Asllanin, i cili është i padiskutueshëm në mesfushën e kombëtares dhe vetë trajneri Silvinjo i ka besuar atij orientimin e ekipit në të dy fazat e lojës. Legjenda e futbollit botëror, polaku Zbigniew Boniek, ka dhënë një intervistë për Rai Radio Uno, duke komentuar dhe kualifikueset e Kupës së Botës. Ai e ka nisur fillimisht duke shprehur bindjen se Italia do të siguronte kalimin në fazën finale të turneut. "As nuk e imagjinoj që Italia të mos fitojë me Irlandën e Veriut në shtëpi. Problemi është ndeshja teke jashtë fushës kundër Walesit apo Bosnjës, mund të jetë e rrezikshme. I uroj Gattusos dhe të gjithë ekipit që të arrijë të shkojë në botëror, pasi kam nipa që luajnë futboll, janë tifozë me Italinë dhe duan ta shohin në botëror", tha fillimisht Boniek. Më pas ai u ndal te Polonia, e cila është në mini-grupin ku gjendet edhe Shqipëria, me të cilën do të ndeshet në takimin e gjysmëfinales në Varshavë. "Të mos shkosh në botëror është një dëm, sidomos për fëmijët të cilët duan të ëndërrojnë. Sa i përket Polonisë, kemi dy ndeshje të ekuilibruara dhe të vështira, në fillim me Shqipërinë në shtëpi dhe më pas eventualisht me njërën mes Suedisë dhe Ukrainës në transfertë. Në teori jemi favorit, si Italia", tha fillimisht ai, por Boniek nuk është një tifoz i botërorit me një numër kaq të madh skuadrash pjesëmarrëse. "Sinqerisht nuk jam pro një botërori me 48 skuadra, janë shumë, nuk do rrit cilësinë e ndeshjeve, tani është më e vështirë të kualifikohesh në botëror se sa të kalosh grupin e botërorit", tha ikona e futbollit botëror. Robert Lewandowski ka folur hapur për vështirësitë që ka pasur këtë sezon dhe të ardhmen te Barcelona, por sulmuesi polak u ndal te ndeshjet e marsit, ku Polonia e tij do të përballet me Shqipërinë në Varshavë për një vend në Botëror dhe vetë Lewandowski e pranon se do të jetë një ndeshje e vështirë. E fillova sezonin me vështirësi, pata dy lëndime dhe ishte e vështirë të rifilloja, por tani na presin shumë ndeshje në janar, shkurt dhe mars deri në fund të sezonit. Jam i përgatitur mendërisht që në këtë pjesën e dytë të sezonit duhet të jem fizikisht i gatshëm të bëj gjithçka të mundur për të shmangur lëndimet dhe të jap më të mirën time. Na presin kundërshtarë të fortë në play-off, nuk do të jetë e lehtë, por luajmë kundër Shqipërisë në shtëpi me mbështetjen e tifozëve tanë dhe kjo do të na japë një shtysë ekstra. Nuk kam shumë dashuri për ish-trajnerin tonë. Kur mora vesh që po më hiqnin shiritin e kapitenit, thuajse rashë nga karrigia, por e lashë pas dhe shkuam përpara. Të arrish në majë nuk është pjesa më e vështirë, që të qëndrosh aty është ajo që vërtet ka rëndësi. Për 15 ose 20 vjet duke luajtur futboll kam pasur nevojë të testoj dhe të tejkaloj kufijtë e mi fizik, mendor dhe psikologjik. Kam prishur shumë mure për të arritur këtu dhe për të provuar që është e mundur. Polonia ka mbërritur në play-offin e botërorit si skuadra e renditur e dyta në grupin G të kualifikuesve pas krahëve të Holandës me të cilën e regjistroi dy barazime. Ecuria e saj në këtë edicion u shënua nga jo pak probleme, ku më i madhi ishte zënka në fillimin e edicionit mes trajnerit Michal Probierz dhe Robert Lewandowskit, të cilit iu hoq shiriti i kapitenit. Sulmuesi deklaroi se po tërhiqej nga ekipi kombëtar për sa kohë ishte Probierz në drejtim duke shkaktuar kaos te Polonia. Kjo dhe humbja 2-1 ndaj Finlandës në qershor bën që në fund të ishte trajneri Probierz ai që të tërhiqej duke dhënë dorëheqjen me Jan Urban që mori vendin e tij, ndërsa Lewandowski u kthye në ekip. Në ndeshjet e mbetura, Polonia regjistroi 3 fitore dhe 2 barazime ndaj Holandës, por ato nuk mjaftuan për t'i marrë vendin e parë në grup tulipanëve, duke detyruar skuadrën polake të kalonte nëpërmjet play-offit, ku tashmë si kundërshtar të parë do të ketë kombëtaren tonë. Kombëtarja polake i ka mësuar kundërshtarët e saj në fazën eliminatore për një vend në Kupën e Botës 2026. Ndoshta kishte dhe rrugë më të mira, komentoi Cezar Kulesza, presidenti i Federatës Polake të Futbollit. Ai gjithashtu nuk e përjashtoi mundësinë që një finale e mundshme kundër Ukrainës të luhet në Poloni. Kombëtarja polake përfundoi e dyta në grupin G të kualifikueseve të Kupës së Botës 2026 dhe do të garojë në ndeshjet eliminatore të pranverës për t'u kualifikuar për turneun e vitit të ardhshëm. Nëse skuadra e Jan Urban mposht Shqipërinë, ata do të përballen ose me Ukrainën ose me Suedinë në ndeshjen vendimtare. Ai nuk e fshehu faktin se polakët teorikisht mund të kishin tërhequr kundërshtarë më të lehtë, megjithatë përparësia e tyre sigurisht mbetet kualifikimi për Kupën e Botës. Është e vështirë të thuhet nëse fati ishte në anën tonë apo jo, ndoshta kishte edhe ndeshje më të lehta, por na ra shorti ashtu siç na ra. Duhet t'i fitojmë këto ndeshje. Askush nuk do të na japë një biletë falas për në Kupën e Botës, vuri në dukje presidenti i Federatës Polake. Gjysmëfinalet do të luhen më 26 mars, ndërsa finalet janë planifikuar për më 31 mars. Presidenti paralajmëroi se situata skuadrave individuale mund të ndryshojë në muajt në vijim. Paraqitjet eliminatore janë vetëm 4 muaj larg dhe pa iu uruar askujt mund të shfaqen dëmtime në këto ekipe. Lojtarët mund të ndryshojnë klube ndërkohë dhe forma e disa lojtarëve ndërkombëtarë mund të ndryshojë. Shumë faktorë do të ndikojnë në ekip para eliminatoreve. Le të shpresojmë që t'i shmangim dëmtimet. Lojtarët tanë janë në formën e tyre të jetës. Kemi shumë fat futbollistik dhe ja dalim të kalojmë eliminatoret, shtoi ai. Kombëtarja shqiptare nuk mund të nënvlerësohet, siç e zbuloi vetë Fernando Santos. Ekipi i tij pësoi një humbje 2-0 në Tiranë në shtator 2023 dhe portugezi dha dorëheqjen si trajner disa ditë më vonë. Shqiptarët janë një ekip shumë i mirë, veçanërisht në shtëpi. Gjithmonë ka shumë mbështetje në stadiumin e tyre, të gjithë reagojnë me entuziazëm. Ne kemi luajtur kundër tyre, kështu që e di si është. Është e vështirë të luash kundër tyre. Këtë herë avantazhi ynë është se po luajmë në shtëpi. Është gjithçka në mendjet dhe këmbët tona, tha Kulesza. A do të arrijë një marrëveshje Federata Polake e Futbollit me ukrainasit nëse një finale e mundshme kundër Ukrainës mund të mbahej në Poloni? Ekziston një mundësi, por vendimi u takon ukrainasve. E gjitha varet nga ajo që bëjnë ata, nëse duan të luajnë në Poloni apo të kërkojnë një stadium tjetër në Evropë. Duke i njohur tifozët tanë, ata do të udhëtojnë për në ndeshje dhe do të ketë mbështetje entuziaste prej tyre, vazhdoi timonieri i Federatës Polake. Rekordi i Jan Urban si trajner deri më tani është 4 fitore dhe 2 barazime. Polonia ia doli mbanë kundër Holandës, por në Malta ata luftuan për të siguruar 3 pikë. Kemi marrë 4 pikë në dy ndeshjet e fundit, luajtëm në kushte të barabarta kundër Holandës, një kundërshtar i nivelit të lartë. Sigurisht që pati një qetësi të lehtë kundër Maltës, por në fund fituam dhe morëm 3 pikët. Jan Urban bëri gjithçka që mundi. Nuk mendoj se ka dikush që do ta kritikonte punën e Jan Urban. Jemi të gjithë të kënaqur me punën e tij. Kemi një staf trajnerësh gjithashtu të zgjedhur nga trajneri dhe të gjithë po punojnë mirë dhe kjo po sjell rezultate, përfundoi Cezar Kulesza. Gjysmë finalja e ndeshjeve play-off të Kupës së Botës 2026 Poloni-Shqipëri do të luhet në 26 mars të vitit të ardhshëm në orën 20:45. Ish futbollisti polak Marek Kozminski komentoi shortin e hedhur ditën e sotme në Zvicër, ku deklaroi se dueli me kuqezinjtë nuk do të jetë një shëtitje për ta. Në këtë fazë ne jemi favorit, nuk ka dyshim për këtë, por nuk do të jetë një shëtitje. Do ta luajmë ndeshjen e parë në shtëpi. Kjo do të jetë vlera jonë e shtuar, pasi është më e lehtë për ne të luajmë si pritës. Pres që do ta kalojmë Shqipërinë dhe pastaj mbetet pyetja se me kë do të përballemi në raundin e dytë, Suedin apo Ukrainën dhe mbi të gjitha ku do të luajmë. Ata janë një kundërshtar brenda mundësive tona, megjithëse kohët e fundit na treguan në shtëpi se ishim padyshim më të mirë, përfundoi ai.